Nuk është më një sekret që në TikTok, krahas ushtrisë këngëtarve, piktorëve, llafologëve, filozofëve, hoxhallarëve dhe priftërinjve pa licencë, magjistarëve, bamirësve, mjekëve popullor, trimave dhe trimëreshave, ka edhe një kategori skuthësh anonim që rëndom i quajmë shantazhues. Këta janë kategoria më ulët e kësaj platforme, të cilët me pseudonime dhe pa e nxjerrë asnjëherë fytyrën shantazhojnë me foto gra dhe vajza, të cilat kanë fajin e vetëm hapjen e profileve në TikTok. Dhe për shumë prej tyre, ky veprim kthehet në maktin më të madh të jetës. E morën vesh familjarët e mi, kjo gjë u bë e madhe, masi pata frikë dhe kalova shumë, po shumë ditë të vështira, pa gjumë, pa bukë, do e Nuk mendova gjë tjetër, më thjesht tash do të nësh më mënyra më mirë për të shpëtuar. Shishën e fototoksinës ja kam qu në foto. Momentin që më thonë, nuk më intereson dhe së plas për këtë pjesë, që apo bënd ti me jetën tate, në atë moment e piva. Me të ndrejtën, ajde shka hyrë dhe në operacion, nuk do të do dilte, dollën fjallë si ku kjo kështë është detyruar pas një jave dhe më ka shkruar mesazh mua, më thënë do të po thuaj, no jam gjallë, jam mirë. Shumë goca që më kanë kontaktuar dhe kanë thënë ato, kanë dashur sepse kanë pas tre frikë mos të shkonin familjarët, do lloj menesh, kanë dashur. Vajza dhe gra që kanë menduar seriozisht vetvrasjen, sepse një person i panjohur me të cilin mund të kenë komunikuar në rrjetet sociale, ju publikon foto të tyre apo familjarëve me tekste denigruese. Jo një e dy, por një pafundësi rastësh që sillen rreth një individi të vetëm që për ta ishte një fantazëm me pseudonimin Rotterdam. Rotterdam i ka jetuar në Angli, mbyll në shtëpi bari. Emrin ma ka thonë thjesht Endri, asgjë tjetër. Në pasja drejt fake në TikTok, hyra në disa live-et që kisha shoqëri. Në momentin që hyrë në Rotterdamin, në ata live, vërtiti më të madhe dhe tha kush është kjo. Ma futni në privat, ri në privat, o tanë që të Dhe në momentin që nuk në dëgjova unë që të futem në privat me të, më kërcenoj dhe më tha, qofta se ti nuk futesh në privat, u dhe të i rastë. Para 2 muaj, më ka dërguar një vajzë një link në WhatsApp, e hapa atë linkun edhe pas një djallë me pseudonimin në Rotterdam, më kështë të për me mua dhe 3000 e mi. Duke shkruar të lartë, më ndihmoni për bukën e gojës, 50 euro, një të prishme. Nuk më thonë të vetë mua, i ka bërë 20 centime para 2 javë, shë bërë i mejme në TikTok. Ka pasë shumë viktima tjera që kanë një në për live code dhe ka nëngë. Me fmi, me të dashur në krevat, me shdo gjë, kam që edhe prezenti, kam gju live të aty, i ka degeneru femrat në live. Ka bërë dhe quna, ka bërë në madhe tyre, fmi të vejgjel, dilë aty dhe thoshte, unë ka foto të tua nudë, do t'i he. Një gotë e buri bashkë me të vlaj, me nusën e vlaj, ne ofendime nga më të ndryshme. Lajt fotos, që kishte vënë, ka vendosur vajza që vinin në lajt përshëndetin dhe thoshin kë përshëndet ti mo ignorante nuk shu. Ka nga ka po më të ndryshme, po nuk jam duke i për mund. Ja merë foto që kishte në profil dhe e bënin mene. Fatikën e lidhjes ka bërë njerëz që nuk i njeh fare. Si në rastin e këtij të riu, i cili ka parë se si në rrjet lajmërohet vdekja e tij apo e këtyre vajzave, fotot e të cilave i ka publikuar duke i shoqëruar me tekste denigruese dhe më pas i shantazhonte për takime intime. Unë nuk isha për takime intime, nuk ishte interesuar djalin e fjalë, nuk e di kush ja ka vënë foton apo ku e ka marrë foton tina e spinë e tij, dhe bëri mene. Numrin e telefonit ma çoi në TikTok, e i thashtë, unë nuk hy në privat me ty, sepse nuk është se kam gjuar gjëra të mira për ty, dhe nuk më intereson si njëri. Jo do futesh sepse kam informacion për ty se kuçi dhe ti do të përfundosh shumë keq. Në atë moment filloi frika ime dhe jam në nështu çdo gjë. Nuk është se kisha dhënë dhënat e mia, por pak a shumë më dinin se kush ishte me emrin time. Dhe nuk e dija që vllai im kishte lënë në Facebook ose Instagram të vjetër publik. Dhe aty më kanë marrë fotot e familjes time, me zgjedhur trupi familjar i vetë vdekur me zgjall, përmendën edhe emër gjyshe, gjyshi që unë kam varur, më thoshte se po di se kur drejt një vakt informacion aty. Aty kanë shkruar respekti për familjen sidomos për që është në nëjme dhe në fund ka qenë një muzikë duke ofenduar. Një ndërto ka qenë ky është më dhe ky është përdunu si saj. Qëllimi ti ishte thjesht me shantazhu kush vinte në për live. Filloi o do më japësh lek ose do të degeneroj, do të bëj mend. Por ka edhe më keq. Kjo zonjë ka pësuar shumë më tepër se sa viktimat e tjera të këtij shantazhuesi serial. Ky kishte numrin gjatë. Thjesht doshte që unë domethënë ti përgjigjesh. Unë kisha frikë se pak pas memen dhe kisha frikë ti përgjigjesh, e kupton? Dhe nuk ishte një meme do si do.
por foto e tre vajzave të mitura të kësaj zonje më e vogla 3 vjeçe, që ai e kishte publikuar në të gjitha profilet që menaxhonte. Ndërkohë pastaj haba telefonin e tash, ka mos i piheshës 3000 mijë të mur, se as të kam bëjë jo, as të njoh, pas e di kush je, e mora duke shar, ju luta aq shumë, dhe ai vetëm qeshte, di ato që kosha unë. Pavarësisht përgjërimeve të saj, ky shantazhues pervers jo vetëm që nuk do të preke nga lutjet e një nëne, por do të përgjigje me një tjetër tekst që mund të lërë pa fjalë edhe njeriu më të pandjeshëm. Çfarë emri mund t'i vihet një personi të tillë? Më thoshte ik në banjë, mbaj këtë foto, dua këtë foto nga më të ndryshme. Jo do të qesh lek ose do të bëj meme, do të degeneroj. Në momentin që i thoja o jam smur ose nuk mundem, thonte okay, pra. Vazhdo sot të zgjidh muzikën që do për foton që do të vendos në TikTok. Një individ me ligësi të frikshme, por njëkohësisht i ftohtë në veprime. Ai dinte të bënte presion në varësi të personit që kishte përballë, duke u munduar që krahas në shtrimit të viktimave, të përfitonte financiarisht prej tyre. I bënte presion femrave, të flasësh me mua kështu si thonë mund, ose do më japësh kaq lek shumë, ja vendoste gjithmonë 1000 euro, ose do përfundosh meme. Ajo vajza është vetëm 13 vjeçare që thjesht i ka pas shkuar turpi, edhe ky zotëria i ka marr fotot ja ka hedhur. Ai çuni gjatë me jetën në Angli, kërkovi lek, ka qenë afër 2 milion, i çovi një kartë banke dhe i tha që më hiq lek te kjo gjëja. Cinizmi i këtij personi kalonte përtej çdo imagjinate. Ai talli me frikën dhe vuajtjen e vajzave dhe grave që shantazhonte. Hynte në familjet e tyre, i prekte tek fëmijët, pa më të voglën mëshirë. Madje edhe kur ndonjëra prej tyre po kalonte momentet më të vështira të jetës. Shoqja time që bën kanceri ka qenë për operacione, kur i kanë nxjerrë dhe foton pa flok, edhe fotot e vetë duke e kërcënuar, duke nuk e di domethënë. Rritë u tallte. Më duan 1000 euro ose 800. Edhe ma çoi video në privat dhe ma tha, "Ke qef tash afër vetëm aty në për TikTok meme?" Kënaqësia ti ishte që njerëzit ta merrin telefon, ti luteshin, ti thonin çfarë doshte ky, që ai dua ishte. Ndryshe nuk pa hishte, e kur me heq, po është si më thënë, shko thua i ti heq, e thonë se thash kur hishi, thash mbajnë aty me i keni, dhe i dhe plosë në ditë një vitë të e gjeni, dhe përgjigja e ti ka qenë shumë e thjesht, falë për shpërhe. Krahas dëshmive të vajzave, elemente tepër interesante të presioneve që ajo bën janë çatet e panumërta me ta. Në të gjitha tekste dallohen shantazhet që ai u bën nëpërmjet një gjuhe vulgare dhe kërcënuese. Nuk kishte vetëm një profil, ky kishte 5 profile. Me çfarë emrash? Me Rid Drejt, Rotterdam 13, ëndra ime është jam Aida. Gjitha këto adresa, shumë adresa që në nuk i di, më kupton? I merrte të njëjtat foto dhe të njëjtat meme i publikonte në 5-6 adresa. Kemi krijuar një profil të plot të këtij personi me nofkën në Rotterdam, i cili nuk njeh limite në ligësie. Viktimat e tij ndjehen të pafuqishme për të shpëtuar nga perversiteti dhe dhuna verbale që ai demonstron çdo ditë në adresë të tyre. Shpresoj shumë që të ketë një farë drejtësie për të gjithë ata njerëz që janë bërë meme nga ai. Të zbulohet se kush është, sepse po merr njerëz në çaf, po çon gratë. Dim vetëm që quhet Endri, është diçka më shumë se 20 vjeç, ndërkohë që në të gjitha bisedat me vajzat kishte deklaruar se ndodhej në Angli. Kjo edhe për shkak të numrit WhatsApp që ai përdorte. Por ishte pikërisht ky numër anglez pikënisja e gjurmimit të Rotterdamit. Nga njëra prej vajzave denoncuese morën vesh se ai kishte kërkuar 1000 euro me kushtin që ta linte të lirë një herë përgjithmonë. Pa kërkuar lekë, dim pa bë presion. Kërcënime, a im tham që 1000 euro. Aty mësuam që a i ndodhej në Tiran dhe jo në Angli ku gënjete femrat që shantazhonte. Tani ka ardhë, ka i mu që ka ardhë pri Angli. Si pas bisedos me vajzën, eurot do të dërgoheshin nga kushurira, nga unë me një fjalë. Dhe me ta marrë vesht, shantazhues i entuziazmuar nuk ndalej as pak së dërguari çate dhe audio mesaje. Oj ti gjigon dhe të thash, ti boj foto Google Maps-it. Oj ti k***t vike i veni, që qova se dalun. Rotterdami të regohet i paduruar për të marrë 1000 euro të dërguara nga vajza. Prandaj, nuk do t'alëm të presë gjatë. Ku e se të Ora ku e thuj? Ha të thuj shpejt bari. Në realitet, ne pikërisht skem kemi bër.
Në bashkëpunim me agjentët e komisariatit 6 të kryeqytetit, jemi vendosur pranë adresës që Rotterdami na ka dërguar më parë. Vendi i takimit është në një parking në zonën e Kasharit në periferi të Tiranës, atje ku ai pret të marrë paratë e gjobës. Të shpërndar në zonë janë dhe agjentët civil të policisë. Ju lutem afrohuni diku këtu se jam në këmbë, jam vetëm ku është një makinë e bardhë me... Në një moment, ndërsa jemi duke bërë koordinimin, një makinë afrohet në parkingun përballë. Në punën tonë, krahas intuitës duhet të kesh edhe pak fat, gjë e cila nuk na ka munguar asnjëherë. Ja makina por mbrapa, ço? E kapëm, hajdeni. Kush je ti që nxjerr fotot të vajzave të nënave në TikTok? Kush je ti? Kush je ti të qeshet? Kaq i pa fytyrje. Kaq i pa fytyrje. Sa lek doje? Doje 1000 euro. Kurp nuk të vjen. Ke motor. Ke nën. Sa vjeç je ti? Pa rëndësi ka. Jo, ka shumë rëndësi sepse ti ke bërë presion femrave, vajzave këtu. Kujt mendove se doja hidhje? Çe të bëvë sot? Çe të bëvë? Endri. S'kam se tep shpegime të përra si gjatë. Ke marrë shumë femra në qanë. Qa të famre, ku e ti famre? Ku? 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 Endri, mos mu afro. Bio. Që jeti Rotterdamia apo jo që ke marrë shumë vajza në qafë. Ke ndarë nëna mi fëmi nga bashkëshortë. Kushto? Turp të kesh, pas të fyrë. Gjenë shumë për qesh, kërë. Në mënyrë të përsëritur, personi përballë nesh mohon që të jetë ai Rotterdami i TikTokut. Dhe për këtë, na duhet të bëjmë një verifikim të thjeshtë. 4-4, 7-4? 7-4? 7-8? 7-8? Po, ti je. Nga se k***** varat, ku je thuj? A të fyrë shpet, bari. Ke në gjë për të thënë se në telefon të bën të fortin. Ti në telefon bën të fortin. Ti ke fytyrë dhe qesh. Kusë të jap shpjegim ty. Ke për detyrë të japësh shpjegim ti vajzave që ke mashtruar. I di ti ke nxjerr në TikTok, ti ke nxjerr në TikTok. Ke motor? Ke nën, ke grua, ke të dashur? Nuk prekem do fjalë tuaj. Nuk prekem do fjalë tuaj. Nuk as nuk e bën dyshim sepse je një personazh, je një personazh që nuk vet. Janë mashtrime, janë mashtrime. Janë mashtrime, janë shumë të vërteta. Ti ke folur me mua sot, ti ke folur. Edhe pse Rotterdami i Kasharit mehon gjithçka, tashmë duket i dorëzuar përballë fakteve. Siguria dhe arroganca e fillimit i lë vend një zbutje të beft përballë kameras. Emrin e mbjell. Endri Xhaferri. Endri Xhaferri. Endri, ti ku jeton? Jetoj në Kashar. Në Kashar. Kush është arsyeja që ti zgjedh të publikosh video, foto me citate të ndryshme personave që ti supozohet që nuk i njeh? Ke ndonjë qëllim të caktuar? Vuan nga ekonomia dhe kërkon të marrësh le? Po çfarë ke bërë? Çfarë kanë bërë ata personat? Thjesht janë mundu. Të më thëllë këtë më shpina, të bëjë intriga, a dhe unë kam vepruar. Dhe hakmarrja më e madhe është t'i publikosh familjarët edhe vetë personat në për TikTok, të marrësh njërës në qafë. Të shti, gabim kam bëmë rallë parë unë, pa? Me dorëm zemër i kërkoj që gjithë dhe tjertë më së të mërë në me ka punë, së nuk të shënë e skonë. Përveç se këtu ku më thonë dhe lëndë. A si do në dhe se po t'ja bënd të dikush kushurirës të ndë? Po ja bënd për borç, halal i qovë. Mjafton të nga cmosh pak dhe Rotterdami i Kasharit kthehet me njëherë në origjinë, duke mos venduar në asnjë moment për dëmet që i ka shkaktuar viktimave të tij. Kush je ti që u vë çmim vajzave në për TikTok? Kjo shkon me aq lek, kjo bën me aq lek, ndërkohë që ka fëmijë tjetra. Besoj je koherent me se çfarë po ndodh kohët e fundit vetëm nga TikToku, që shumë persona po marrin veten në qafë nga persona si puna jote. Një s'kam bë. Shpresoj që të marret me kaq edhe mos merrem më me këtë punë. Ke persona të tjerë pas vetes? Asnjë. Mos e ndash përgjegjësinë vetëm për veten tënde. S'kam asnjë. Po ta ndash dhe me të tjerë që bëjnë këtë lloj gjëje. S'kam të ta ndash se s'kam asnjë. Nuk është vetëm në Xhaferi, nuk të mes. Është edhe në Xhaferi dhe në shoku vetë që në Angli. Si quhet vajzat? Elsa e kam në TikTok, po emrin e vërtetë kam Meridiana Marku. Kam ngrirë vetëm kërcënime nga ajo. Është futur në mes Rotterdamit dhe ministri. Dai super gangster TikToku, po që nuk del as jashtë me fyra se mas ndjema. Ka njerëz që e njohin po ke shete. Hyn në për live dhe thosh ne do shkojmë në blok, do ta fusim bagazh. Jam një grup që unë boj thirrje të ndalojmë. Por të vetë me në arsye se po vrasin veten gjitha ta njerës për të gjë. Rotterdami, ministri, Meridiana, një grup i strukturuar TikToku që krahas dhunës verbale dhe shantazheve ndaj femrave, i kushtojnë kohë dhe diskutimeve akademike. Një urras fam dritë synit, jë më goja së më p***a, së më p***a, se më aflishin p***a, marë në i si dhe në infekcija në i sen, po më dritë synit jë uftisha. Ajde, këllali, ajde. Mësoj unë e se... Dhe kish për herë të parë edhe që japun leksione.
Si fillim ul brejt kapi shtrëmnoja fërkoja fa. S'kam lavamon edhe derdhem lavamon madrë. Po nuk thok se s'di miro me dorë mërë thok mu pëzdi s'tiro. O m'kam i degru kë. Si mja bëllë se po m'kruat m'bëgjene ne i k***. Do ha ha ha.